Nëse nuk ka dalje në raundin e dytë prej 40%, nuk plotësohet kushti për zgjedhjet e suksesshme. Në këtë rast, më njëherë shpallen zgjedhje të reja, thot kryetari i Komisionit Shtetëror Zgjedhor, Oliver Derkoski. Ako nema izlesnost voftorijot krukot 40%, ne e ispolnet uslovo za uspeshni izbori, vë toj slučaj vednash se raspishuvat novi izbori, odnosno predsedatelët në sovranijeto treba da raspishe novi izbori. Nëse nuk ka dalje në raundin e dytë prej 40%, nuk plotësohet kushti për zgjedhjet e suksesshme. Në këtë rast, më njëherë shpallen zgjedhje të reja, gjegjësisht kryetari i kuvendit duhet të shpallë zgjedhje të reja. Në këto zgjedhje mund të marrin pjesë edhe kandidatët të cilët tani kanë marrë pjesë nëse mbështeten prej mbështetësve të tyre, siç është rasti tani nga një grup votuesish ose të paktën 30 deputet, ose mund të jenë kandidat të tjerë. Do të thotë nuk ka faktor kufizues në këtë kuptim. Megjithatë duhet më njëherë të shpallen dhe të mbahen zgjedhje, thotë Derkoski në intervistën njavore për Radio Evropa e Lirë. Në të Derkoski shton se Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në periudhën e kaluar i ndërmori të gjitha masat organizuese të nevojshme për organizimin dhe zbatimin e këtyre zgjedhjeve presidenciale në shtetin tonë, dhe padallim nëse ato janë apo nuk janë kusht për marrjen e datës për negociata me Bashkimin Evropian. Siç thot, ne edhe ashtu si organ shtetëror, i zbatojmë të gjitha masat e nevojshme që të organizohen zgjedhje të pastra kristal. Apelirafme da do prvi do startot na